në pjesë të ndryshme të veriut të vendit përfshirë banesa lokale e vila super luksoze atje. Ministri punëve të branshme Gjelal Sfesla ka publikuar këto pamje nga pronat e ndryshme. Kjo është banesa e Radojqiq, banesa luksoze në veri të Kosovës, poshtë se cilës së ndodhët edhe një lokal në emër të bashkëshortës së Radojqiqit. Sulmi terrorizëm të cilën është ballafaquar policia e Kosovës në fshatin Banjsk të Zveçanit do të hetohet detajisht dhe deri në fund, ka shkruar ministri i punëve të brendshme Gjelal Sfesla. Ai ka thënë se policia e Kosovës në zbatim të urdhëresës së gjykatës sot ka kryer bastisje në banesën e Milan Radojqiq, në vilën e tij, në liçenin e Ujmanit, në një aneks ngrohtore të spitalit të Mitrovicës, si dhe në shtëpinë e Vladimir Radivojevic, i njohur me Novken Mami. Ne kemi dëshmuar edhe me pamje dhe me provat e tjera që udhëheci këti grupi ishte Milan Radojqiq. Edhe nga pamje që pushien, dëshmohet se nuk bëhet fjalë për asnjë luftetar lirie, por për një Pablo Escobar të rajonit. Nën maskën e mbrojtësit të qytetarëve, ai dhe bashkëpunëtorët e tij u bën multimilioner në kurrizë të ligjit, shtetit dhe qytetarëve të tjerë. Prandaj është domosdoshme që vatra e krimit të gjithë këtyre viteve në veri të vendit të hetohet së bashku me të gjitha asetet, aparaturën dhe lokacionet e grupit terrorist, ka shkruar në rrjetin social Facebook ministri i punëve të brendshme Gjelal Sfesla, teksa ka publikuar pra edhe këto pamje të banesës të vilës super luksoze, multimilionshe të Milan Radojqiq, personit i cili priu grupit terrorist në Banjsk të Zveçanit mëngjesin e 24 shtatorit, personi i cili ndodhet në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, personi i cili vazhdon të jetë në kërkim të organeve të drejtësisë në Kosovë, si dyshuar për vrasjen e ish-politikanit serb Oliver Ivanović, si dhe personit ndaj të cilit rëndoi një muri akuzash për vepra të rënda penale në territorin e Republikës Kosovës. Radojqiq, bashkë me një grup tjetër terrorist, pjesëtar të sësilve, ishen pjesë e sulmit në Banjsk të Zveçanit, tashmë është konfirmuar se gjendet në Serbi. Dhe janë dhënë versionet të ndryshme për gjendin e ti shëndetësore, pas që është raportuar se ishte plagosur në këtë aksion, në këtë sulm terrorist në veri të Kosovës. Me rasin e publikimit të këtyre pamjeve të ndërruar shikos, shumë kush ka shtruar pytjen si u arrit gjithë kjo pasuri, si u bën këto miliona nga Radojqiq, e pytjet të tjera që me kohën base do të marrin përgjigje. E disa prej pytjeve që janë ngritur ditëve të fundit, Milan Radojqiq për mes avokatit e ti u ka dhënë përgjigje në një konferencë në Beograd, tek sa kalizuar letrën e Radojqiqit, e ka konfirmuar ai se ka qenë pjesë e sulmit terrorist në Banjsk të Zveçanit. Djegim sorin përgatitur nga Arda Mustafa. Milan Radojqiq ka marrë përgjegjësim për sulmet e 24 shtatorit në Banjsk të Zveçanit, me qërast nga grupi terrorist që i ka prirë, është vrarë reshteri policor Afrim Bunjaku. Këtë ka bërë të ditur avokati i tij Goran Petronijević përmes një letre të cilën e lexoi gjatë një adresimi për media në Beograd. Kjo erdhi pak ditë pas publikimit të pamjeve nga ministri i brendshëm Gjelal Sfesla, ku shihej se në mesin e terroristëve të Banjskës ishte edhe Milan Radojqiq.
Razlog našeg vraćanja e informojmë publikun e gjerë se bashkë me bashkëmbësit e mi nga veri i Kosovës me 24 shtator 2023 kam ordrën e veri të Kosovës në fshatin Banjsk. Arsyeja kthimit ton ishte që ta trimërojmë popullin serb nga ky rajon në ofrimin e rezistencës ndaj territorit të regjimit të Kurtit, mbrojtjes së popullit ton që këtij territori është nënshtruar për çdo ditë, për krijimin e kushteve për përmbushjen e ëndrrës së qirimit të popullit tim në veri të Kosovës. Madje krahas kësaj Radojçiçi ka pranuar të ketë qenë kreu i përgatitjeve logjistike për sulmin e ndodhur atdit. Otpora Kurtjev on terror. I informoj të gjithë përndjekësit kujdestar të popullit serb, nisur nga Kurti deri te ndihmësit e tij të shumë ndërkombëtar, si kanë kryer personalisht të gjitha përgatitjet logjistike për mbrojtjen e popullit ton nga okupatorët. Dhe ky akt i imi nuk ka pasur kurfar karaktere as qëllimi tjetër dhe nuk ka kurfar lidhje me angazhimin tim më të hershëm politik. E deri sa fliste në emër të Radojçiçit, avokati tha se vrasja e policit Afrim Bunjako ka qenë aksidentale, për çka shtoi se pasaj nisi një përleshje ashpër mes dy paleve. Tutje në këtë letë, Radojçiçi ka muar të ketë pasur bashkëpunim me strukturat qendrore në Serbi, e gjithashtu asma ato lokale në veri të Kosovës. Ndërkaq, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka njoftuar se Radojçiçi ka dhënë dorëheqjen nga pozita nënkryetarit të listës serbe, që sipas tij për të mos dëmtuar më tej këtë parti. Gjatë ditës së premte, autoritetet e Kosovës kanë kryer pastisje në pronat luksoze në veri që janë pronë e Radojçiçit. E për këtë aksion të policisë për bastiset atje, për kërkesën për sekuestrimin e pronave e të tjera do të flasim në një lidhje të drejtë për drejtë me Syl Hoxhën, ish prokuror në rastin e Milan Radojçiçit, kur ishte kërkuar nga autoritetet e Kosovës në ndyshimet për vrasjen e ish politikanit serb Oliver Ivanović. Përshëndetje zoti Hoxha. Shëndetje edhe për juve. Faleminderit shumë për kohën dhe gatishmërinë pra policisë.